Përshëndetje të gjithëve, shpresoj t'ja keni kaluar mirë. Sot ky episod i ri të podcastit Tematikat e Sonic do të jetë plot targetim. Pra, ajo çfarë dua të them është që ky episod do të jetë shumë i veçantë. Do t'ju sugjeroj një lojë të frikshme, por në të njëjtën kohë do ta luaj me miqtë e mi. Ndërsa loja e dytë ka të bëjë me mua. Nuk dua t'ju atregoj që tani, sepse nuk do të bëhet interesant episodi sot. Por, përpara se të fillojmë argëtimin, do të marrim një herë ca njohuri nga majmunët e dëborës. Ndiqeni. Je gati, Rob? Gati. Kemi, un jam Ranger Rob dhe un jam Stabber. Mirë se erdhët në shfaqjen e madhe të Ranger Rob dhe në diturinë e natyrës. Hey, hey, çfarë do të mësojmë kësaj rradhe rreth parkut të madh, Rob? Sot ne do të mësojmë për majmunat e dëborës. Fillo, Stabber. Majmunat e dëborës jetojnë në fusha të ftohta tek parku i madh, kurse në botën reale ata jetojnë në Japoni. Majmunat e dëborës dinë si të qëndrojnë mirë. Ata kanë pushë shumë të trashë që i mban ata ngrohtë. Ata e pëlqejnë shumë të qëndrojnë në ujë të nxehtë. Majmunët e dëborës janë shumë notarë të mirë gjithashtu. Majmunët e dëborës para pëlqejnë të qëndrojnë bashkë. Si një grup ata quhen një tuf. Fëmijët e tyre quhen bebe. Majmunët e dëborës pëlqejnë që të luajnë. Dhe gjithashtu ata kanë shumë qejf që të bëjnë topa për dëborë. Majmunët e dëborës nuk bëjnë dash naze kur han ushqimin e preferuar. Ata kanë qejf të han çdo gjë, si fruta, bim, fara, vez, peshë dhe insekte. Ata kanë dhe qeska për të ruajtur ushqimin. Nëse duket ata pas kanë qejf ushqimin ashtu si unë. Faleminderit që shikuat shfaqjen e diturisë së natyrës së Robit dhe Stabberit. Dhe mos harroni, mund të na ndiqni herën tjetër për më shumë njohuri rreth kafshëve. Paçim, paçim. Rikthehemi sërish me pak nostalgji për ata që kanë lindur nga vitet 2000 deri në 2006 ose 2010. Besoj se do të ndjeni një nostalgji shumë të madhe dhe do të ktheheni shumë pas në kohë. Tani do të luaj këtë insert të vogël për tematikat e Sonic Nostalgjia. Le ta ndjekim. Sot jemi me një tematik shumë interesante, nostalgjia. Sa për ju shkujtoni me nostalgji, kohërat të fëmijërisë, lojrat në plagje, kompjuterat, videolojrat, apo madje edhe patatinat dhe çokoladat që ne hanim dikur, dhe atë shije kujtojmë me shumë nostalgji. Mirë po, ju kujtoj loja topa djegësi, ku një ose dy veta rrinin në mes të fushës, ku nuk duhet i prekte topi sepse dilin jashtë lojës. Më pas, ai që largon të lojtarin në mes të fushës, futej ai ose ajo vetë në fushë. Ishte një lojë e bukur sepse si djemtë dhe vajzat luanin së bashku në harmoni. Por kishim edhe ca debate. Sot ka shumë kushte për të shkuar në kalçeto me çunat, por ata që sot janë rritur dhe e dinë që në Shqipëri nuk kishim kushte të tilla dhe luanim me ndonjë lagje, ku vendosnim kanaçet e pijeve si port ose merrnim gura dhe tulla për ta bërë disi eventin si fush futbolli. Dhe ku na binte topi të koborri i komshiut, kishte raste që na e jepnin ose na e shponin topin me thik. Gjithashtu ka pasur edhe raste që i kemi thyrë xhamat e dritares. Seriali Yu-Gi-Oh u bë shumë virale në vitet 2005 dhe 2015 dhe shumë prej nesh blinim leta Yu-Gi-Oh që kushtonin 500 lekë të vjetra dhe me pas bënim duel si në anime ose kur dilnim të luanim lojën e luanim ndryshe. Vendosnim letrën fytyrë poshtë dhe me pas duhet të hapnim me të dyja duart ato letër. Dhe nëse hapi letrën fytyrë poshtë, ti e fitoje letrën. Pra, kështu e linim paka shumë. Po ju, çfarë kujtoni me nostalgji? Shkruani komentin tuaj më poshtë. Dhe faleminderit që ndoqët tematikën time, miqtë e mi. Sa nostalgjik jeni ndjerë në këtë video? Jam shumë i sigur që ata që po më shohin, i ka dalur e gjithë fëmijëria para syve. Që ti japim pak atmosferë podcastit, them të dëgjoni siglën e hapjes nga filmi vizatimor Dragon X. Me qira fjala, nëse doni ta shikoni të gjithë filmin e dubluar në gjuhën shqipe, mund ta shikoni të plot në kanalin e dytë të platformës YouTube Alptuns Plus. Drejt vetëm mua. Një draguaj e shel, por ti nuk je draguasi më. We'll be right back.
Jam këtu me grupin më të zjartë, më të papar dhe më idiota përsa i përket lojës Roblox, tek loja Doors. Pra kjo ishte loja që unë do ju sugjeroja juve në Roblox, është Doors, është një lojë e frikshme. Tani do ju përshëndesim i qik këta të tre këtu që jam, jam me Gjilushin, ose DJ Blank, si që një gjithë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Jam këtu me Ledrin, artisti më i mirë këtu, piktori më i mirë, jo gjagji piktori, sigurisht. A jetë një përshëndetje? Përshëndetje. Wow, për së dyti, për së treti, sa herë. Dhe mbëlsira për në fund shpirti skuadrës, Alda ose Bioenergy. Ç'kemi? Ç'kemi? Kjo është shpirti skuadrës, mos tjetë Aldushja, ne nuk e fitojmë këtë dorës. Ne duhet qëmë sa duhet qëmë, që ta shikoni dhe ju si është një loj, dhe sigurisht ju asugjurë edhe juve ta luani është një loj vërtet shumë e bukur, sinqerisht. Para lajmërim, nëse jeni 10 ose 12 vjeç dhe nëse keni probleme me gjëra të papritura si jump scare, ju lutem mos e shikoni videon për bëjeni skipper në pjesën tjetër të episodit. Ju të tjerëve që doni të shikoni lojën deri në fund, ju uroj shikim të këndshëm. E më lënë mua një çelësi këto. Okej. Direkt. Gjeta çelësin. O, isha për pak hapu. Wow, gjetan ca... Oh, gjetan ca... Gjetan ca para i mora pa dashin. Ta hap derëm? Je, ti më gjetan hap. Oh, o, DJ që gëtik du... Sa ti malë si dhe qëti? Jo, se ka probleme teknike kjo loj. Skini në del pak ndryshe. Duke qenë se është edhe first person edhe prandaj nuk është se fokusohet shumë ke suportimi skinave. Po pra, nuk kemi kaq të... shumë të harë me skinë. Gjdo kush është unik në lojnë e vetë. Jemi wow, pra shumë... Veç me e me këllë skinë. I vetëmi person i cili nuk po fletë tu është Ledri. Gjagji Ledri, gjagji Piktori, ku jenë? Ua, shiko gjagji Piktori, po shikon se sa bukur është një krevat. O gjagji Piktori, a do na sponsorizosh me dërmim? Që shohi pikturat. Brother, son, një këtu. Ka një pyetje. Qatë pyetje, gërë? Vetëm sa janë këto? Marshmallow apo është dia? Është çakmak, zarf edhe një letër e vjetër, edhe një laps. Ah, te pikturë. Po mund të bëjmë watch, pretty. This painting is titled Primitives. Wow, shika primitive. Hapa. Hapëm derën e tretë. Aledron, nuk supozohet mbledhësh asnjë lek, kam vesh. A da, pse kështu? Sharing is caring. Jo, s'ka sharing is caring. Ca sirtare. E bëjmë speedrun çuna dhe goca. Dera e pesë. A keni flashlight? Po, kam un flashlight se e bleva. Një sekund, më duhet bateri. Po ti pse? Po, sa un gjeta bateria edhe te çfarë ozo. Tash u fikën dritat. Pa vetëm kështu ta mund flashlight-in se un jam. Un jam elektricist DJ Blank. Si mund të ishe elektricist kur e ke emrin DJ? Dish. Po. Tam un profesor. Jeni në profesion. Okej. Mam jetën. Wow, pas kemi ca letra këtu. Dera e tetë, ajde minu se përna vje rashi. Dera e... U lesit, u lesit. Oke, kemi derë në 10. Oke. Duam është në duam. Pas kemi ca letra këtu, kemi që duam. Dhe në vje të shëri. Unë nuk e di se si po ju presë. Me më soniku, unë duhet e shpejt, jo këshu t'ju presë juve si breshkat. Oh, du të futemi! Du të esë nërmali. Oke, zura këta. Këtë do lapi është ime. Futuni brënda. Oke, në erdi rashi. Gjithë më kërë ju verë në rashi, duhet futuni në ndë një do lapi ose po shkrevati gjithashtu. Në do bravo. Ka për ndes elektriku në dorës. Ajde shpejt, se nuk duhet që ti mbarojnë baterit. Jo për gjithë se gjenim rrugës, po gjithë se nëse gjenim bateri për elektrikë ndim të dorës, ju rrugë dhe mi jepni. E mirë. Jo. Oh, moraj qik dëmëtime të voç klarë. Kapi në gjefasi. Duhet ulemi poshtë. Poshtë dera, ma. O, Alda, duhet ulemi poshtë. Poshtë fshakarë. Po. O, 5-16, një sekundë, që afo shumë dyrëme. Uaaa! Po nuk më bëri post mua! Uaaa! Po të bërë në post!
Fëtova nga pësti. Atë kapi? Bo, jam shumë low. Shumë e gjë. Atë duk. Më pak se gjysmë. Nuk po shoh fare. Ua, pëse më duke si shumë arashe të sot. Duket me vërtet i kanë bërë update ose përditësim në gjuhën shqipe. E, kujdes këto. A never mind, ti është të drejt. Oh, një sekund. Atë gjeta. Kur t'ju bëjnë pës, gjithmonë duhet të kontrolloni për një krijesë të vogël të shumtuar dhe shumë acaruese. O, po, po. Kujdes, o. Nuk është dera drejt, by the way. Nuk është dera drejt, kujdes. Erdi? Opo, po! Futu një brënda! E se posht, posht. Posht, në hapa dherë, dhe i kështë... Okej, këto piktuar duhet i vëmë si pas këtyre... Një moment... Ke bateri këtu, ke bateri. Ka bateri. Këtu... A, gjitha, rofsh. Po i gjenë. Qënë numër e shkuj, 22 shë, i kemi 23 shë. 22. Ok, duhet me gjithë që. Mirë, po vetëm pakën që se gjini dhe kom pjasë për mua, do ishte një ndërë shumë i madhë. Po mëse 5 lek është. 5 lek, po... Bo, pa dashë mëra, ca lek që ishin, ishin go gjallë lek. Në gjitha që e kësen. Olda, gjitha lek. Si ka mundësi që ledri nuk i mërë të lek. Ledri që ka që për shpumë. E kujdes të të dyrë, të shmizët e katra. Prit nëse hapa, që të tonë? Hapa. Oke, whatever. Po pati dhejnë në gjërë. Jojojojo, lutë më smaku së unë. Oke. E, më prit një qik, më prit një qik. Kje? Si lekë të të shumë. Jo, se nuk besi së në gjërë. Oke. Ke një tre sirtare këtu hapa. Oh, ullë një sykë! Ojo. Malëri se. Ua, ç'është kjo zhurmë si rashi mos? Të di sa më trem? O, dhe më kam gjetë lock pick by the way. E, me vete DJ. O, çuna kam gjetë lock pick ndërkohë Alda. Oh, nice. Po, më intereson shumë po si. O, po, do ulni. Hajde, hajde, hajde. Ore, me zipo pres, me zipo pres që t'na i... Ti ishe të këtë drejt, edhe ullun e. E, kapë të prështja. O, kapë. Oh, që du të bëjmë? Kam jetë. Oh, shet. O, dëna vijer, ja. Êshtë, jo, nuk besoj për rashin, po gjithë dhe si rinjë të dhe një krevat. Oke, unë jam ke një krevat këtu, që ka shumë i bugur, duke si ato... Krevetrit shumë aloe vera. Ku di unë me vërte ka? Se ka krevetrit aloe vera? Po ka? Ku di unë? E... Pa një përkër nuk tim të slatë derë duhet futën. Ti artist ledro. E jo, unë të më përdojnë gjullin. Jo, ta gjullë të pili. Do në gjullë të pili. Ora, unë s'pyrgjë fare juve, ku jeni juve? Ba, pa shumë barë ku. Në kam gjellë në vënd në mëro këtu. Jemi nga nga tjetër. Ba, s'pyrgjë fare, ore, du mdimoni pako ku jeni. Uo, brother. A, lele, se... Ja, si u gjitha, u gjitha për jitha. O, Gjull, shku i gjellë. Ua, që ishte kërë shumë? Oke, jepja darku që darku dhe hapë në dhe. U si tja japë? U futa unë dhe lapë. Ua, ishte i zhumë si kur u thyë e diqka dhe përvinë të rashi. Aksidentalisht. Jo, aksidentalisht të kurëm do labë. Ta hapëm dhe... Wow, njerës e duan të jenë shumë vetë media këtu, po unë jam në Green Hills. Në them... Në Green Hills nuk... Okej, në regull atër. Quna pa që të fatë këtu dërë ndikin një këshu gjë e zezë. Quët Sick Chase. Gjulje qua në Sick Cheese. Tyra e... Oke, jam gati, jam gati. Zë jam Soniku dhe jam më shpejti, unë jam Soniku dhe jam më shpejti. Ikim! Në duhet të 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 të
se si unë nuk... Oke, nuk e di pse vërtet ashtu ai. U t'ia ca vitamina dhe s'me vrap. Mos më kanë besuar. Pres në paqe. Un fitova. Po, miro paqe. Të mundem, ja Soniku dhe jam më i shpejti. Ja dolëm banquna dhe goca. Nuk e mbaj. Kam frikë. Ja derës. Jo, jo. Jo. Je gjallë? Jo, po. Sa bomba. Oh, gjallë, gjallë. Kjesht jam e gjithë më gjakë. Oke, okay. Bëni gati gjimë. Ta kësëmaj me nëherë në fungë. Poli në se... Du të gjimë vënde, du të gjimë vënde. Jena të gjimë fesh. Pa më rak, pa më rak. E pasë të kapë. Oke, okay, u futa brënda. Hajtë një guys, hajtë një guys. Keni do lape këto. Futo, futo, futo. A ka igur aji? A ka igur aji me sy? Shkemi. Për duhe jam shumë lo. Aji me sy ishte mrapa. Kuj t'i thua? Jam shumë lo. Ama prap ky. Ollë si prap. 23, ja, shikoni që nga pëse nga duhet Alde, mos jetë Alde, ne nuk arrim deri këtu ku jemi. E them sinqerisht. Ja ku erdi. Kënë gjanë se i biskota ke shriku, i biskota i manë që kanë. Vetëm version horror. Ty do na përqafoj, do na përqafusin, që do na bëj. Është pak tim që të me përqafoj, që nuk ka shumë këtë. Oke, unë du të gjej atë... A, po shkon lartë, oke. Kjo është nga në majka. Ua, që është ajo? Po s'ka dali gjerë, e? Jo, po shkon lartë. Loj, ka rigë e kryqë. Me gjithse... Po jo jo, është thjesht tavolin, është këshume një statuj për të bukurim, nuk është se me herë. Ej, që kemi bukurosh? Ej, mos hajde këte, jo jo, ej, shiko. Ua, që po bukuj më? Po më po, nuk është kryq, jo, është thjesht këshume për të bukurim. Kush, kjo statuja këtë në me? Ore, kush tërbu më shumë, ore mësim. Luajte... Oh, kemi luajtur globin! Kam luajt globin pa dashi, prandaj po tërbohej ky më. A, ti më? Po pse drejqen? A di që apo e luajt dhe unë këtë përqen? Globi, rotulohet! Ua, që a thua ti? Ale, ka kaluar e imit. Oh, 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 prit, prit, oqunin, oqunin, nuk ka luajt... Këtu rri vetëm recepcionisti, vla. Që po bë? U, mora ca lek pa dashi. Më falj. E, o Alda, se leke mbjot i diri tani? Êshtë 765, më duen edhe një atë dytët. Marshallah, shko blini i shpi në Tiran. Ledro, mund t'a bësht i punën tonë të lutëm, të ndërin. E, duhet shumë një që këmë në bëjdojnë. Po ishë në në. Në regu, kjo po na vje. Jo, shiko. Jo se kam gjitha koma, më duhet të dhe... Bo, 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 wow, Alda, sa e bukur je, vetëm se ke ngrirë një çik më shumë se ç'duhet. Vaj pak dia. O Ledro, ai shkruaj të gjitha numrat ti më. Okej, numri i fundit është. Numri i fundit 9. Kile. Hm? O gjithë ai kam shkruar. Mos e pak o Ledro. 8 7 1 Pa. 8 E hapi. Ç'është numri i fundit? Nënd. Më në fund ja... Ja dole me mundem edhe këtë. Okay, bravo Alda, ja. Shpirti skuadrës. Hola. Hola, soj Dora. Soj Sonic. Guys, më duhet 20 lek. Unë do blitë sa vitamina se më kam.
Shabaka, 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 O, po, po, po futem brënda. Zotit të mburë. Ne, na duhet të kërë. Shpëtuam për pak. Futem. Unë së pësho. 55. Me tatë pak jetë. Po një sekund. Po ne nuk mund të këthemi do të mbrapa. Se mund. Tonë 10 lego, guys. Për diri sa në erdi i rashi. Pse? Me sa di unë brënda. Me sa di unë brënda. Po ti po dhe? Shiko. Kesim edhe pak edhe o, kam hap 58 pa dashje. O, bëri pës... A shikim hap njerë këtu, shiko këtu, këtu do kesh 100%. Ka për plan, po... Sho pa kam një... Morëm të duqelat. O, qa bonë, si kalohëm. A duhet të të që... O, që... O, që... As një leg, as edhe një... O, bo, bo, futuni, futuni shpejt, futuni shpejt, futuni shpejt, futuni shpejt. O, bo, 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 bo. Futo? Eja shoku im të kemi pritur. Pike dhe! Wow, mu duke sikur do vinte sizit. A kuma kam lëk pikun? A kjo goja jote që nëzjerë vetëm helm. Imaginom me në ardhëm. Do marim lullem. O lullem e bukur lullem. Lullem. Your heart beats stronger than before. Rahatet tua të zemrës janë më të forta se më parë. Më pëlqen, më pëlqen. Kontrollo për kryqin. Pas mi një kuti këtu doktorash. Ua! Ne, a kam dhe një kryq këtu kaut me pa? Zakonisht, këte mund ke një kryq. O, bo. Futu një, a futu një video, tuk futu një video të për shkrevateve. Okej, kemi dy, o, ju, o, sa një këtu, këtu. Oke, okay, gjeta. Syt! A erdi? Spa gjoj. Gjeta qëllë që në asysht! Janë syt, odim. Janë syt, jam është i vëjtë. Janë syt. Ua! Holti! O, okay. Sa e urej Holtin. O, sa jemi të dhem. O, është Holti, sikur të dhja. Sikur të dhja. O, bo, bo, këtë Holtin e urej. Mos! Oj, sa, s'na e një papirë! Duhet të këthehemi! Edhe unë! Sik qesim, o që është kjoj sik qizi! Problemi është edhe hold, hold të i poshtë! Ja, ju a thash edhe më parë! Në vend që ta thoi sik qesi, edhe të sik qiz! A unë këshu i vremë! E se da është një tip... Pa, pa! Jam shumë afër derës për ta hap. Ua, kush hapi derën? Të lumt. Qëndroni kalon. Më bëhet çefi. Kush hapi? E kalon unë. Okej, super. 7 ditë 2. Do të shumë, mendoj për ju. 7 ditë 3. Okej, këtu do bëjmë. Prit, është kjo, se mos po hapim. Ju përbëni super. 7 ditë 4 është ajo. O, një sekond, të gjitha. 7 ditë 3. Po një gati vitamini. O, bëhu një gati, po. Pa që të fat? Treshe është këtu. Po djetë se është i frikë shumë. Dhe na vje po. Dhe vitamina. Ja ku po vjen. Mirë se erdhe. Për siguri. Ikim. Utja vitamina se, o zotin. Nuk më hape dera, nuk më hape dera. O, më hape dera. Opo, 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 opo. Nëse përnë që kam një atërë? Ja. Roft! Dera u dhës... Ajo, drita u dhësuesën, Guiden Light! Majta... Oke, afta prapë një tjetër vitamin! Oke, të duart një kalojme, nuk është të kanë dy një gjithë madhë. Oh, moret pak dëmtime të vogla. Mirë, o, pafshim për bindësht i të meshëm. Oh, pas kam qeni pare që pas kam kaluar. Djetë, jam Soniku. Latën e mirë, dhe gjumë të ëmbër. E kalova, let's go!
8 ditë e 3-shi. Bye bye. Oh, është 4. Jo, dojnë. Po vetëm kryqin se... Oke, atë ha me lokë t'in. Ha bërë t'in gja. Oh, 1 sekund. Jo, po hapja qesët. A këtu është përsh? Jo, unë njësët edhe do vira ashe, bo në gati. Jo, nuk është ta mbush jam. Bushi vjen shumë shpejt. Bo. Mo më thoi që është ta mbush. Jo. Mos m'kapi! M'kapi. Jo, po ishin larg. Po pra dhe unë po m'kapi. Dola dhe unë. Since you are heaven. Një sekund, jeni gjallë ju? Ua! Bo. Okej, atëherë mbaruam me këtë pjesë që isha me DJ Blank, me Aldën dhe me Ledrin. Keni ndonjë gjë tjetër për të thënë përpara se ta mbyllim me këtë tematikë? Që ti bëni subscribe. Fix. Nëse nuk bëni subscribe, do ju vin rashi, siç na erdhim neve. Do kalojm pas pak në një tjetër gameplay. Kësa radhe ka lidhje me mua, me Sonic Force. Ndiqeni. Në këtë pjesë do të luajm lojën që më përket mua, Sonic Force. Tani jam sërish me DJ Blank, që munda herën e kaluar, jam me Ledrin dhe kam një dëftuar special i cili do të luaj me ne. Ai quhet Drioni. Ç'kemi Drion? Hello, si ja kaluat? Mirë, ti si ja kalove Drion? Ç'kemi? U takuam sërish mbas lojës dorë që luajta me Aldën, Xulin dhe Ledrin. Tani ka ardhur një tjetër i ftuar, vetëm me një ndryshim të vogël pra ka. Pra në vend të Aldës është Drioni kësaj radhe në lojën Sonic Force. Ne po luajm Sonic Force. Tani këtu të probleme kam me DJ-n. DJ mendon se do mundesh ti mua? Me shumë mundsi po herën e fundit më shkatrove komplet, kështu që dokumentoni gjithë këtu tani, dokumentoni gjithë këtu tani, pa e parë videon deri në fund, dokumentoni gjithë kush mendon se do të fitoj. Unë, DJ Blank, Drioni apo Ledri? Po ti Ledron, ke luajtur ndonjëherë këtë lojë? Kjo është hera e parë që luaj lojën tënde Sonic. Wow, është një nder, është një nder. Atëherë çuna, jeni gati? Mirë, çe Ledri ka fituar. Fitoi Ledri tani. Fati Villestarit. Në rregull atë, po fillojmë lojën. Okej. Fillon sfida, sa të bëhet pak loading. Në rregull atë. Tematikat e Sonic, Elgato, DJ Blank dhe Darku. Okej, jemi 4 veta këtu siç e shikoni tani në ekran. Të bëjmë në tretë, të unë i bje qëtimi parë. Sepse... Okay, je nup. Atere. Mos arroni quna për ju që nuk e keni luajtur lojën, duhet të... vendosni pengesa mos! Ngele i fundit. Hello. Kush? Okej, okay, do t'ja ka loj. Ok, Drioni është i pari, unë jam në vënd të dytë. Ua! Jo me të parën, let's go! Ok, hangra prap. O, bo, bo. Kusik ishte vendos. Mua me kapi akulli. Ashka të kod një bje. Oh, gali, si kam shkotu fire bow. Oh, kangel. Ok, jam vend të dytë. Jam vend të dytë. Oh, mos. Unë edhe me të parën, ku fësh problem për mua. Rëndësika që ti të unish. Shishi. Oh, e hangra. Më duket se nuk ka shpresa. Dua t'ja kaloj DJ-t. Nuk dua të humb. Gatë. Më të dakë të duka më ta fitu, më të rëzhon. Letri, po ti në qa vëndije? Unë jam në vëndë 4, por të shoti për parë. Dikë. Ja kalova Julius! Ari Ferrari. Okej, okay, Drioni është në vend të parë. Un jam në vend të dytë, DJ Blank është në vend të tretë dhe Darku është në vend të katërt, pra Ledri. Drion, okay, ke fituar trofeun. Drioni duhet të jetë në një mision me mua për të mundur Eggmanin. Jeni në shtëpinë tënde në Green Hills. Kush më mori atë? Oh. Sa mëni pavë? Oh, por pak po më binte Rufea. Un ka. Ti kam shpëtuar për pak këtu. Okej, okay, jam prap atë, e di isha. Okej, okay, Si, shpëtom nga i kru, si ma lëve. Wow! Come over!
E po jo për shumë gjatë. Se kapa. Qetëso Drion, doja dalësh në banë. Jam në Green Hills, është vendim, nuk kasit më mundi njëri mua këtu. Në regull kam burojen për momentin, të pak të ndëshpëtoj, dertu, oja! Kalon parkour më vërë, që e po bërë qave së pak të. Ok, jemi shumë apë. Unë doja kaloj qëna, unë dojem në vënd të parë, kam shpresa që kam për të fituar. Ua, ja dola për pak! Unë e të ti betur speed më burë. E të kam Drioni me apë, ha? Wuhu! Ma kalovi Drioni. Wow, pse DJ e ka shlojtar kështu nupti, ha? Okej, okay, jam në vënd të parë. Jam në vënd të parë. Okej, okay, në vënd të parë jam unë, Drioni është në vënd të dytë dhe DJ Blank në vënd të tretë dhe i fundit është Darku, nuk ka gjë Dark. Çdo gjë do shkoj mirë. Atëherë do luajmë edhe një lojë të tretë, se do luanim dy lojë në fakt, por do luajmë edhe një lojë të tretë. Si mendoni çuna? Jeni gati për një lojë të tretë? Po, e treta finalja mendon. Okej, treta finalja mendon. Drioni, je gati? Po, treta e vërteta. Bravo, e treta e vërteta sipas letrit. E vërteta, po, më falni për lapsuset. Po, e sa përdora atë boostin për të ecë? Më kapi Drion. DJ më kishte shumë afër. Shikoja DJ që më vënte kështu pengesa këto tornadot, por që ja. Në rregull pra. Ok, kush shkon? Oh, mos. Kush është ky me Silverin? U, Darku që ka në vënd të dytë për momentin. Në vënd të fundit është DJ si gjithmonë. Në regull, unë duhet të arrij njëri nga këta të dy. Oke, okay, për momentin kam Drionin këtu në qoshe. Oke, okay, ngjela të hëmë dhe pengeve, sa të këtu? Sa gjuna? Ka që se të një për. Shikua në pozitive. Dukë se këtë kam dalë i fundit. Kam më në fundit. Kam më në fundit. Jo, pjak ma kalloj DJ. Unë jam në vënd të parë për sëri. Opa. E po... Po qëne që nuk kapini me mua ju? Apo nga që jam i shpit? O, bo, fola para koha, më kapi pengesa. Oke, okay, unë nuk e di si Darku është në vënd të dytë, këtë së kuptoj. Pa ta shi do jetë Darku njerë në vënd të dytë, pa dhe në vënd të parë tjetë është i falet. Në regull, jam shumë afër për të fituar vëndin e parë dhe fitova, po, jam vëndi parë. Atëherë, në vënd të parë jam unë, në vënd të dytë është sërish Drioni, në vënd të tretë sërish DJ dhe në vënd të katërt është Ledri. Në regull, pra çuna, ishte super loj që bët, të lumë Drion, mua më përqo që Drioni ma kaloi first try, të lumë Drion, 10 nga 10. Thanks. Nërsa për Ledrin, Ledri sa po e ka njësur si lojt madje dhe mirë edhe aq nërsa ti DJ ke nevojt për mirësosh. Lena më burqa, që shkjo lojt kështu dhe një. Luaj në mjes, në drag dhe në dark edhe me kjesme për mirësosh. Te jesh kështu, nerdy boy. Ama ja, a doj. Ava shama. DJ e të kërin fesh. Gjithsesi, shumë faleminderit çuna që erdhët edhe në këtë pjesë, që luajtët me mua gameplay-n e Sonic Force lojës time. Ju falenderoj shumë. Gjithashtu, duke mbyllur këtë gameplay me çunat, do t'ju rikujtoj një prapasken që më ka ndodhur me DJ në fillimet e podcastit. Le ta ndjekim. Sigurisht, po para se ta nishim. Dhe këtë kësaj pjesë, okej. Okay. Oke, okay, letja nisim. Pyetja parë vjen nga seriali so. Dragamons. So. Dile dhe futu prasëm që zëri dy herë. Pyetja parë vjen nga seriali Dragamons. Po, amor! Oke. Why are you crying? Për sot kemi mbërritur në fund të episodit, por jo vetëm. Ashtu si në sezonin e kaluar, gjithashtu pati 8 episode gjithsej. Dhe si që keni parë që kësaj radhe ishte shumë ndryshe podcasti, si organizimi, animacioni, temat dhe ndryshe nga herë të tjera, patëm gameplay nga lojrat më të famshme, duke e përmbledhur pra me pak fjalë, ky sezoni tematika de Sonic përfundoi me sukses.
Dhe dua të falenderoj të gjithë ata që donin vazhdimin e podcastit. Falenderoj ata që kontribuan, falenderoj gjithashtu të ftuarit që aprovuan ftesën time dhe falenderoj të gjithë ju që më keni ndjekur deri në fund. Kështu që po e mbyll dhe këtë sezon me një përshëndetje të madhe për të gjithë ju. Me kaq ishte edhe ky sezon i tematikat e Sonic. Ju përshëndes të gjithëve kudo që jeni. Miropafshim dhe ju uroj një javë të mbar nesër. Paçim.